Tani, lista e mbyllur për Bërthamën, thot zoti Berisha. Dhe nga ana tjetër, thot të rinjt, le të garojnë, që si figura të pa në thojza të ndotura politikisht, të mund të marrin më shumë mandate, apo vota, qoftë nga votuesi gri, nga i socialist, nga çdo votuesi apo simpatizant i çdo force politike. Nuk mendon që është një strategji që zoti Berisha e ka ndjekur, pra të marrë nëpërmjet këtyre të papërlyerve më shumë besim. Ai do personat që ka më të besueshëm të ketë brenda parlamentit për kauzat e veta të rëndësishme. Gazmen Bardhi? Personi i besueshëm i Berishës është? I besueshëm është, përderisa bëri atë lëvizjen 360 gradë që bëri. E bëri për të forcuar Partinë Demokratike, për ta bashkuar ta. Për interesat e veta po. Interesante. Interesa gjithandej, do të mësojmë për këto interesat. Dhe ti di më mirë se unë. Bujarleska për Vlorën, si shikoni? Nuk e di me çfarë tali. Ato e dini ju i dini. Do të thonë, unë sa po e thash, si ka mundësi të gjithë ta emra, nuk kanë provuar njëherë, nuk kanë tentuar njëherë të jenë në garë të vërtet. Përse? A kanë patur njëherë garë në jetë ta persona? Duhet të keni një përgjigje, kush do mund të kontaktoj dhe të marrim përgjigjen. Por nga ana tjetër, zoti Rama, të flasim edhe për atë që është në maxhorancë, pasi zoti Berisha ju ka akuzuar, siç e thatë edhe ju, si një pateritë e Ramës, pra opozita opozitës. Por nga ana tjetër, zoti Rama ka nxjerrë në Vlorë në listë të mbyllur edhe persona shumë të rinj, që janë ndoshta pa kontribute publike apo të zëshme në Partinë Socialiste, por kanë kontribute në atë forcë politike, duke lënë në fushë betejës personalitete si Damian Gjiknuri apo pra persona që kanë një peshë në Partinë Socialiste. E ke vënë re, Rama ka një strategji shumë të rëndësishme. Personat që si duhen më i lë të lirë në fushë betejë. Ata që i duan për ecurinë në vazhdim, i mban të sigurt. Nuk i duan apo ndoshta kanë bërë mjaftueshëm që të mund të marrin apo të mbajnë të lidhur votuesin, për shkak se për shembull Të gjithë do ta shikojmë në vazhdimsi. Zgjedhjet do të jenë treguesi më i qartë të gjithçkaje. Nëse Rama fiton sërish në Vlorë. Kjo i takon qytetarëve të qarkut të Vlorës për ta vendosur në datën e 11 majit. Pyetja e fundit. Pse u bashkuat konkretisht në Adriatik Klapaj? Ka patur nisma thurje, forcat të tjera politika apo le të themi lëvizje të tjera që po ashtu ishin të zëshme dhe ishin antiqeveritare dhe kishin programet e tyre. Mua më përshkruajnë 4 pikat e programit që ne kishim që në fillim si lëvizje politike. Një nga ato ishte 21.000 firmat për votën e diasporës, që është shumë e rëndësishme dhe sot është zyrtarisht implementuar në zgjedhjet që do të mbahen. E dyta ishte depolitizimi i administratës, që do të thotë, unë para disa vitesh jam hequr familjarisht nga puna. Fillimisht është hequr mami, babi dhe në fund po tentonin të më hiqnin dhe mua. Për mendimet e ndryshme politike që kisha në atë kohë, pra që isha. Sa ndryshe ishi pjesë e Partisë Demokratike? Nuk ishte problem për pjesën që unë jam hequr nga puna pa të drejtë ose familja ime, por është ajo pjesa psikologjike që ka bërë peshë të rënd të dy prindrit e mi realisht. Dhe kjo ka qenë arsye që unë jam shpërngul në Tiranë. Dhe mendoj se duhet që administrata zgjedhore, duhet të shkëputet nga pjesa politike. Ne shikojmë sot edhe fushatat elektorale, konkretisht partia në pushtet, e përdor administratën për takimet politike, gjë që nuk duhet të ndodhi. Edhe pse ndodh, vazhdon, nga të dyja palët politike ka ndodhur dhe po ndodh, unë mendoj se kjo gjë duhet të ndryshoj. Pra depolitizimi i administratës. Një nga pikat tjetër ishte referendumi. Unë isha para ca kohësh në protestën e lumit në Kuç të Vlorës dhe banorët kërkonin që lumi mos të merrej.
Pra mos të bëhej pjesa e ujësiosi që do ndërtoj aty, sepse nuk e kishte atë kapacitetin për të ndërtuar në atë vend. Nëse ne do të kishim referendumin, ata qytetarë me referendum do të vendosnin për veten e tyre për ujin që ata kanë, të vetmin gjë që ju ka mbetur. Kështu që një nga pikat më të rëndësishme akoma që do doja të ishte sot në politikën shqiptare janë listat e hapura. Gjë që ne vim në këtë zgjedhje si parti politike me listat e hapura. Okej, Ndërkohë dolet diku shumë mirë. Pra këto ishin 4 pikat kryesore që mua më pëlqyen dhe më thanë po, Etlefti do jesh pjesë e kësaj lëvizje, sepse nisi si lëvizje dhe pastaj u transformua në një parti politike.